أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. فالمدرأي الله جل شانه بريتين ديم ذا فالي كركاي دشمي سسكات أذروار تيتر ممريت بوس الله جل شانه gjithashtu dëshmoj dhe deklaroj se s'ka person tjetër i cili meriton të pasohet pos pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili është i dërguar i fundit dhe vula e profetëve. Fjala më e mirë është fjala Allahu te xhelleshanuhu. Udhëzimi më i çelluar është udhëzimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çdo e shpikur në fe është risi, çdo risi çon në humbje dhe çdo humbje padyshim se drejton drejt zjarrit. Lusim Allahun xhelleshanuhu me emrat e tij të lartë dhe cilësitë, me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta, që na të bëj ashtu siç na ka bërë bashkë në këtë vend të përjetojmë këto të mira dhe këto të qasta dhe ti kujtojmë edhe në xhenetin Firdaus. Falënderojmë Allahun xhelleshanuhu që na mundsoi prap të jemi së bashku në një vend ku përmendet fjala e Allahut xhelleshanuhu dhe fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në një vend ku muslimant e ngritin nivelin e vetë dijes fetare në njërë që të adhurojnë Allahun xhelleshanuhu në formën sa më të mirë. Muslimani i cili beson Allahun xhelleshanuhu për Zot dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për të dërguar, në shoqërinë e vetë ku jeton, qoftë në familje, në shkollë, në treg, apo në vendet të ndryshme, duhet të jetë i tillë që të jetë produktiv çdo herë. Të jetë musliman përmirësues, shka përmirëson çdo herë. Të jetë prej atyre që i drejton dhe i udhëzon njerëzit në rrugë të hajrit dhe në rrugë të mirë. Mos të jetë mikrob destabilizuesi një vendi. Nga se të parin për të qenë musliman përmirësues, ka lavdrata prej Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa dytën, për me qenë mikrob destabilizues, ka kritika dhe vrejtje prej Allahut dhe prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Muslimani duhet mundohet që çdo herë të arritë lartën atë që ishte pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tjetë shembull për të gjithë,
ketë shembol pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, nga se kështu Allahu Gjellëshanu në ka ordruar dhe në ka mësuar që muslimoni një jetën e ti të përdeqme në gjitha shtresat për shembol të amer pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Allahu Gjellëshanu në Kur'an ka thonë لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة يو او مسلمان تدرغور ان الله جل شانه اپاتت شمبلتور ان متمير كيو كا چان پر صحابت چه كان يتو مه پیغمبرين عليه السلام ده پراب الله جل شانه اكا زبريت كتايت يو اكا كويتوه سه پیغمبرين عليه السلام دوت تاكين شامبل نجيثا سفيرات ايتز دوت چوفت ان شوشري چوفت ان فاميليه qoftë rrethën ma gjanë, nga se ka qenë një dërguar i fundit dhe mëshirë për mbarë njërzimin. Kjo ka qenë sa ishte, gjallë pejgamberi a.s. ka zbrit kjo ajet, dhe do të mbetit kjo ajet kështu derim ditën e gjykimit. A thua, kam pas nevoj sahabit që Allahu Gjellëshanu t'ja përkujtoj, se dërguarin do t'a kenë shembol, njëtën e tynë apo jo. Ata kanë jetu me dërguarin, e kam pas shembol, se kanë jetu me ta, jënë shëshru me ta, kanë ndalë tregti kanë dalë në çdo gjë kanë dalë me pejgamberin alayhis salam. Në thirrën rrugën Allahu xhallashanuhu, në xhami kanë qenë bash, luftra kanë qenë bash dhe prapë Allahu xhallashanuhu ka zbrit ajet, ka thonë që të dërguar nga Allahut, dua ta keni shembull më të mirë në jetën juve. E çka po mbetet na sot? Që nuk kemi jetuar me pejgamberin alayhis salam dhe i mi largu as shumë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasalam, saqë ndoshta me ardh me ungrit kushtimisht, po thëmë pejgamberi e selam, apo dikush prej sahabëve, ndoshta nuk ishë mujtë me vrejtë kur gjë të na që na përgjason me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ndoshta kjo fjallë është pak e rëndë, mirë po këtë fjallë ka thonë një shok i pejgamberi e selam. E Ebu Derdaja para vdekjes, para se me vdek, ka qajtë shumë. Edhe kanë pyjtë, kanë thëmë, pse po qanë? Ka thonë, apo i frigojsh vdekjes që po qanë, ku është problemi? Ka thonë, vëllaj, nuk i frigojnë vdekjes që po qaj. Mirë po, thot për i frigojmë një gjëje, se nuk po shof diçka që i ka zbrit pejgamberit alayhis salam e që i kon feje pejgamberit alayhis salam përveç se namazit. Thot edhe kjo është dëpsueshëm. Ky ka qenë shok i pejgamberit alayhis salam. Ka jetu kushtimisht 100 vite pas vdekjes pejgamberit alayhis salam, por nuk ka jetu as gjatë. Por na që 1400 vite ku kemi më mbet na. Andaj ky ajet na dedikohet personalisht edhe posoçërisht tash neve. Mënyrë që të dërguarin Allah të Gjellëshanhu ta kemi shembol në gjdo pore tjetës ton, mënyrë që me shembulturin e ti të krenohemi dhe të kthehet tek na krenaria që e kam pas gjeneratat e para të islamit. Të marrë shembol dikon, apo të mundosh të bësh si dikush dhe ta kundrështosh atë, janë dy pole këtë kundër të njëra me tjetërën. Nëse thua e kam shembol, shemboltur temin e kam filen personin, atër pa tjetër se ti duhet të bësh si kuraj. Nga se nuk ki mundësi me pas shemboltur edhe veprat e tua me kundërshtue atë shemboltur që ti po ja të rebosh ati. Andaj atë të thejmi që e kemi pejgamberin e selam shemboltur tonën në jetën e përdiqme dhe mos ta praktikojmë urdhën në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe të Allah të Gjellëshanuhu është diçka krejt e kot pretendimi jonë se jemi shëmbëlltyr e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu xhallashanuhu në Kur'an ka thonë: "Wa ma ataakum ar-rasul fakhudhuhu wa ma nahaakum anhu fantahu." Atë që u jep i dërguari Allahut merreni dhe atë që ai ju largon, ja tërheq vërejtën, distancioni dhe largoni prej saj. Mënyrë që të jemi shembull tek tjerët për moralin dhe edukatën e lartë që ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, patjetër që atë që ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të praktikojë. Dhe atë që e ka ndaluar duhet distancohemi prej saj. Nga që ka qenë diçka e mirë që Allahu xhallashanuhu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na kanë ndaluar prej saj. Respekti Allahut xhallashanuhu është i ndërlidhur drejt për drejt me respektin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dashuria ndaj Allahut është e lidhur drejt për drejt me dashurinë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse ti pretendon se je të respektu Allahun, atëherë patjetër ti duhet ta respektosh pejgamberin sallallahu alaihi wasallam.
momentin që ti nuk e respekton pejgamberin sallallahu alaihi wasallam nuk jeton respektuas Allahun xhalleshanhu nga se Allahu xhalleshanhu e ka dërguar pejgamberin alaihi wasallam për dërguar dhe nuk ka mundësi që ti ta respektosh dërgesën e mos ta respektosh dërguarin kjo është diçka shumë abstrakte është e kotë ndoshta dikush e mundet me pretendu me thon vallahu ne respektoj Allahu xhalleshanhu mirë po për pejgamberin alaihi wasallam nuk manin kjo i bje që po do me bo lojna se nuk e respektaj asë Allahun xhalleshanhu nga se respekt ndaj Allahot duhet lidhe drejt për drejt me respekt ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e Allahu xhalleshanhu në ka përshkru kështu dhe ka thonë Kuran o men ju te i rësul fekad e ta Allah ai i cili e respektan dhe i bindet të dërguarit vetëm si është bindur Allahot bindja dhe respekt ndaj të dërguarit është bindje drejt për drejt e lidh ngosht me bindjen ndaj Allahut Azza wa Jalla. Si musliman që besojmë Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, duhet mundohemi që në shoqërinë tonë ku jetojmë të jemi me të vërtet këshillues, ta këshillojmë për punë të harë dhe punë të mira. Nga se nuk ka vepër më të mirë se sa ta këshillosh dikon dhe ta drejtosh drejt Allahut. Nuk ka vej për më të mirë, se sa ta këshillosh dikon dhe ta drejtosh drejt Allahut Azza wa Jall. Nga se gjitha shpërblimet atyre të cilët ti i ke drejtue, të vinë pas teje deri në ditën e gjykimit. Kjo është nga mëshira Allahut Xhalleshanu që ka lëshu për robërit e vet. Allahu Xhalleshanu në Kur'an thot, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani min al-muslimin. Ta ka punë më të mirë, a ka fjalë më të mirë, a ka vepër më të mirë që thret për të Allahu xhalleshanuhu, thret për të Allahu xhalleshanuhu dhe bën vepra të mira, masi ti bën të dyja këto veprime, edhe thret rrugën Allahut xhalleshanuhu, fton njerëz drejt Allahut xhalleshanuhu, edhe bën punë të mira, pasi ti kryen të gjitha këto dy obligime, çka thot? Më kale inëni minë lëmëslimin. Thot, unë tash, jam prej besimtarve dhe e kumë nështruë Allahu të gjëlleshanuhu, ashtu si që kërkon Allahu gjëlleshanuhu. Nuk ka vej për matë mirë se kjo. Nëse një person dënë me matë vetën, me testu vetën se ku është, atëherë gjindet në këta jetë. Thot, fjallë të mira, të këshillën njerëzën pun të hari dhe pun të mira, të krynë vej për të mira dhe të dërëzohet urdhërav të Allahu të gjëlleshanuhu. Ti dërzohet aty ku Allahu xhalleshanu ka ndaluar dhe ti dërzohet aty ku Allahu xhalleshanu ka urdhëruar. Muslimani i cili thirr njerëzit për punë të hale dhe punë të mira duhet të jetë i pajisur me morale të larta. Padyshim se morali i një njeriu është edhe vetë thirrje për tek Allahu xhalleshanu. Sa njerëz dimi që janë udhëzuar për shkak të moralit një dikujt prej muslimanëve. Jo pse ai ka thirr dikon prej muslimanëve, vetëm morali i tij ka bë që ai të kthehet në dinin e Allahut xhalleshanuhu. Mirë po thirrje në rrugën e Allahut xhalleshanuhu. Me fjalën thirrje kam për qëllim që secili thret në stresin e vet që i takon. I Zoti i shtëpisë të thret antar të familjes vet. Shoku të thret shëshrinë e vetë, pundhënsi të thret punëtor të vetë, një pushtetar të thret punëtor të vetë në qeveri që i ka. Në këtë formë, edhe kryta e maneti për gjithshem që kam bejt në bisupe tona pas dekës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nga se pejgamberi sallam ka pas një amanet që nuk e ka pranu as toka, as qelë, as gjë, e ka pranu vetë pejgamberi sallam. Aja amanet është thirasme njerëzit për të këllahu gjëllëshanu. Pas dekës pejgamberit a.s. kjo amanet i kam bejt gjdo muslimone. Nga se pejgamberit a.s. ka thonë belli gani vale u aja. Kumtonin nga une, qofte dhe një fjallë dhvetme, ato shka e dini, edhe ato kumtonin nga une. Një fjallë dhvetme e dini që ato të regoj e dikuj tjetër. E dini shembol, një hadith, një fjallë pejgamberit a.s. një fjallë të allahu gjëllëshanu që ato të regoj e tjerve.
Nëse kështu na ka mësua Allahu Gjellëshanuhu dhe kështu na ka mësua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allahu Gjellëshanuhu nuk kërkon diçka prej neve abstrakte, diçka që na nuk kena mundësi me akceptu, me arrit. Gjitha që Allahu Gjellëshanuhu i ka kërku për neve janë të arritshme. Dhe mundësia është shumë e madhe që të arrijmë ato. Mirë po don mund dhe sakrificë prej neve. Don mund dhe sakrificë prej neve. Çështja e dytë që duhet këtë çdo musliman i cili jeton me një shoqëri që ta edukojë shoqëri është që ai mas të përgatitet të forcohet të ketë në memorin e vet një bagazh me dije për Allahun xhaleshanu dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Nga se çorrit nuk i kërkohet sy. Po dhe si të kërkohet sy, nuk ka mundësi me dhonë, se është çorr. E ka sprovu Allahu Gjellëshanu me ata dhe nuk ka mundësi e me dhonë dishka, nga se është qërë, s'ka mundësi se shka me dhonë. Ky shembull mirë të karab, kur dikush nuk ka një ori dhe mundohet me folë për dishka shka nuk ka kompetenca. Thuat qërë nuk i kërkohet sy, ignorantit nuk i kërkohet dije, nga se e është ignorant. Nuk ka qasje në këtë drejtim dhe nuk i kërkohet dishka shka i nuk ka qasje në to. Për atë edhe Allahu Gjellëshanu në ka obligu që në sëpare të mësojmë, para se të thrasë me njerëzit të mësojmë, të dugojmë, të kemë një bagaj në vetën tonë për islamin, për Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, njërë që kur thrasë me, të tregojmë atyre të dimë se shka me tregua. Allahu Gjellëshanu ka thonë në Kur'an, Kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin, ana wa men ittaba'ani, thuaj, ka drejtu pejgamberi sallallahu alaihi që t'ju thëtë popë dhe thuaj, kjo është rruga jeme, që thras për të këllahu Gjellëshanu me syqelsi dhe mprehtësi. Me syqelsi dhe mprehtësi. Syqelsi dhe mprehtësi ka aji i cili ka dije. Nuk mund këtë syqelsi dhe mprehtësi dhe aji i cili nuk ka dije, aji i cili është një randë. Kasi nuk ka se shka me dhane, nuk ka se shka me të edukue, nuk ka qëfar edukate me dhane islame, kuraj parimisht nuk ka edukat për vete. Thamë që thirë për të këllohu Gjellëshanu është vepër që rezulton me veprat më të mira për të këllohu Gjellëshanu. Minë për shdo vepër për mu pranua për me qenë sama e fuqishme duhet plëcoj disa kushte. Nga se jo shdo vepër pranohet tek Allahu Gjellëshanu. Apo jo, çdo vepër kryhet dhe thuhet që pa tjetër do të arritë Allahu Gjellëshanu nga se ja këna bo hizmetin që shtojnë tek na. E, nuk shumë punë ashtu. Ndinin e Allahu Gjellëshanu veprat për mu pranu tek Allahu Gjellëshanu kanë kushte. Ato e ka përmend Allahu Gjellëshanu në Kur'an. Ka thonë li e bluan në kum e i kum ahsen amela. Ka thonë që ju sprovoj juve, se cili për juve është ma vepër mirë. Fudhel ibn Iyad, ka thonë në këtë ajet është për qëllim ai i cili, ju sprovon Allahu Gjellëshanu ai i cili kryn vepër të mirë, dhe vepër mirë është ai vepër e cila i ka plëcu dy kushte sinceritetin Allahu Gjellëshanu dhe pasimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo quhet vepër e mirë. Dhe që shpresohen ta, mu pranu të këllahu Gjellëshanu. Dhe pra tjera, bjen poshtë nga se nuk e ka kry njonën prej kushteve që duhet pranuhat dhe pra të këllahu Gjellëshanu. Tha me parë është sinceritetin Allahu Gjellëshanu, që mbetet mbredësi dhe mbetet diçka që ka është raport mes njeriut dhe Allahu të Gjellëshanu. Mirë po kushti dytë, është kusht që shofëm edhe ne, është kusht që aja vepër pas sinceritetit tjetë në përputhje me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këtu është problemi. Ndoshta çdo kush me sinqeritet në Allahun xhaleshanuhu e bën një vepër. Mirë po, a e bën ato që ka bëu pejgamberi alaihi wasallam? Këtu është ai defekti më i madh pastaj. Nga se sinceriteti është vepër e mbrenshme njeriut që ne nuk kemi qasjen ta. Mirë po kemi në qasjen pjesën e dytë. Në ta se është e bo atë vepër
si pas sunet e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam apo jo. Ti si musliman, ti që thret në rrugën Allahu të gjellëshanu hu, qëtë në familje, po nisim prej bashkësis më të vogël, shëqërore, familja, rejthi, shëshëria, shkolla, puna, apo vendi i hapër, apo shëshëria ma e gjanë, nuk du të më preokupu shumë se po i thras njerëzit edhe s'pe pranojnë. Edhe mu bo pasiv, pastaj, mos më aforë kërkujnë e asni fjallë, mos më aforë. Ne jemi të urdhërum për Allah të gjellëshanë hu që me kumtu atë qka e dimi dhe për pejgamberi sallallahu aleyhi vesselam. Me kumtu atë qka e dimi, ndërsa rezultat e shëndor të Allah të gjellëshanë hu. Këtë rezultat, Allah të gjellëshanë hu nuk e ka dhona së pejgamberi sallallahu aleyhi vesselam. Allah të gjellëshanë hu ka drejtu pejgamberi aleyhi vesselam, i ka thonë inë ma alek el belag, u alejnë al hizab. Ka thonë e ju atja është obligim të ta kumtosh, të thush atë qka natë kina urdhrua, ndërsa llogaria është tek ne. Allahu Gjeleshanu e ka ndalë llogarin për vete, rezultatin e ka ndalë për vete. Nuk është detyre jonja, se cilit prej neve, që të preokupohemi se a pe pranon, apo nuk po pranon. Thirë si që te e thirë, a pe pranon këto shka për thamuna, apo nuk po pranon. Kjo nuk është obligimi joni. Obligimi joni është që ti thrasë me ta në rrugën Allahu Gjeleshanu. Ndërsa rezultati, është ndorë të Allahu të gjellëshanuhu, që Allahu gjellëshanuhu e lëzën kënda dhe le në humbje dhe le në humbje kënda. Argument për këtë është edhe hadithi pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i cili na të regon shumë qartë, ku thot pejgamberi sallam ditën e gjykimit do të vinë pejgamber që do të kenë vetëm dy persona mbas që e kanë pasua. Do të vinë pejgamber që nuk do të takenë asnjë person hesh, do të del vetëm para Allahu gjellëshanuhu ditën e gjykimit. A ka njerëz më dashur se pejgambert? Tek Allahu xhaleshan nuk ka. Ai ka qenë pejgamber, e ka dërguar Allahu xhaleshan u pejgamber, edhe nuk ju ka përgjigjë ftesës ti kurkush. Atë çka po pritmi na, që as nuk jemi pejgamber, se u mbyll pejgamberllako dhe mendojmë që nëse e thrasmi dikon rrugën Allahu të xhaleshan hu për 5 minuta ose ka më kthy ose e lëm këta të fal muhabetin. Kalojmë pastaj këtë me një gjendje tjetër që i shofëmi të këshijat edhe nuk i ndalojmi. Pse? Jemi po pesimist. Thira, nuk po më përgjigjë dikush edhe lami. Ta kujtoj se cili prej neve se ka o me dalë në ditën e gjykimit pejgamber, cilet nuk kanë me pas asni pasus. Asni pasus. E jonja është që të predikojmë atë qka edimi të amësojmë edhe tjerme. Në soaza të rejethe që jetojmë dhe dijes që veç posedojmë. Jo të mundohet dikushi që i ka mësu tre hadithe dhe shkoj t'i dregoj hoxhës dhe vajzë. Si cili shkon me atë nivelin e vetë që e ka. Prindin, familje, është edukues i familjes vetë që e ka. Vllau është edukues i motrës. Motra është edukues e vllaut. Mësuesin shkollë, profesor është edukues i fëmijëve që i ka, nxënësve që i ka aty përpara. Si cili e kryen atë obligimin e vetë. Kur në gjitha këto format kryen obligime si cili që e ka të vetën, atër edhe kryot një shëshëri e shëndosh dhe i kthehet muslimanve krenaria që veç e kanë pas më herët e që i ka humbur, atër kur e lanë Allahun Gjellëshanuhu dhe atër kur e larguhun nga feja Allahut të Gjellëshanuhu. Do shta shpesher shofëmi prej muslimanve që thrasin rrugën Allah Gjeleshanu një periudh, pasaj tërhiqin krejt dhe harrojnë Nuhin a.s. që ka thirë në rrugën Allah të Gjeleshanu hu 950 vite. Ne nuk jemi në gjendje me thirë 9 minuta e gjysë, nërsa Nuhin a.s. ka thirë 950 vite. Përveç kësaj, ka qeni dërguar i Allah të Gjeleshanu hu. Dhe që ka thënë Allah të Gjeleshanu hu për ta në Koran? Ka thonë, wa ma amanu ma hu illa qalil. Ka thonë, dhe nuk i kanë besu atina, ato shë e ka thonë, përveç se një numër shumë të vogël. Përveç se një numër shumë të vogël. Ka qenë i dërguar i Allahot, Allahu Gjellëshanu hu e ka dërguar pejgamber për atë popull, dhe nuk jo kanë përgjigjë ftesës ti, pos një numër i vogël. Kjo dhëtë me në dhonë neve kuraja, që mos më nalë ditë e natë, të thirë,
rrethën tonë dhe shoqërinë tonë që i takojmë në rrugën e Allahut të Gjallëshanuhu. Kam një bindje shumë të madhe që ne që po pretendojmë se jemi pasus të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sikur vetëm familjet tona të thrasim njerëzit në islam të pasër që ka zbrit pejgamberit alaihi wasallam, vallahi ndoshta sikur Allahu Gjallëshanuhu t'i japë dikujt 100 vjet ka hapësirë edhe mangësi për me fol vetëm familjet tona. Nëse ne i rregullojmë vetëm familjet tona, nuk po duam të dal më lart hiç, vetëm familjet tona ti rregullojna. Atëherë shoqëria kishme gjetë një përmirësim të madh që ndoshta ai përmirësim nuk ish bëu me komedi sa vetëm thirrën nda vet. Haptazi. Na vetëm familjet tona, ti thrasim familjet tona, ti drejtojmë ata drejt një ardhmërie që u programon jetën në islam dhe përfundimi i muslimanit sinqer pa dyshim se është gjeneti Allahu të Gjellëshanu. Mundet me thonë dikush, po ndoshta pjo bojmë shumë presion të ju folë gjithë dherë, pjo flasmi dhe së përpranuim mos poshtë presion ndoshta për ta. Unë e thamë një shembul për këta shumë aktual. Nëse dikush i prej neve dikush të prej neve ju ka kallë të shpia. Ne si fëqenja po kalimtor të rastet e kena po që ju ka kallë të shpia të personi. Edhe dojmë ndimue ato që mus me u kallë, mus me u djek. A i shkon menje dikujt me thonë ka dalë se pja vëj dorën apo e pja thej komë të nëzirë ato për i zjemet? A i shkon menje dikujna të kjo gjesta po jo? Nuk i shkon menje kërkujna, se është pështu për i zjarët, është të jek për i vdekë, s'për një dishkafe shumë atë madhe. Si shkon menje tina me këshur, a pja ngrejt lukët, apo ja dredhoj dore, nuk me ndonë këtë rast e kjo. Atër, ta këthejmë pak të akon ndryshe. Po për gjenetin, Allah Gjeleshanu dhe Gjehnemin, a i zjarë është që ka mundësi mu djek me vdek, është një moment shumë i shkort, edhe kalon, po zjarë i Gjehnemit i përgjithmonë shumë që është. Tasha, e jemi të i bo presion dikujna pëse i pja të regojmë dinin e Allah të Gjellëshanu hu? Tasha, a qëtë, a të thëmi këty që është presion? Apo të alomi në zjarë, a i digjë në zjarë për gjithmona? O është disha shumë absurde. Për atë termi se për i bojmë presion dikujnë në fejnë Allah të Gjellëshanu hu, unë mendoj që nuk e egziston e termë. Do shta mundet me kalu në për faza pak matë leta, dikon matë buta, dikon matë forta, mirë po më përdurë kështë shpreje se për bënë presion, është shpreje shumë e kotë. U ndëruar aj, është të luftu ati për gjenet dhe gjehnem për gjithmonë. Ti përthu që për bënë presion, po është lërgë mendjes, një fjallet tila shumë lërgë mendjes. Aj nuk për ditë ati, a për fiton gjenetin, a gjehnemin, a për jetë në gjehnem për gjithmonë, ti për bënë më habet kënej se për bënë presion, është diçka shumë e kotë dhe është diçka djallëzore që njeriu e lën pastaj pasiv shumë njët. Thot, me kjo shprehje e kthem pastaj mbrapa, thot, mos i bëj presion shumë, mos i bëj harran derisa ti vjen vdekja, ata kanë Allahu xhaleshanu me gjitha ato gjënohet që veç i ka bon. Tham se thirr se në rrugën e Allahut xhaleshanu dhe çdo përgjegjës për familjen e vet do të jetë shembull në moralin dhe edukatën e tij. Të jetë shembull për gjithë në mënyrë që vet morali dhe edukata e tij ti shtyj ata që më pranu fjalën tonë, ti drejtoj ose ti vje marr aty në mos më pranu fjalën tonë. Tregon Hafidh al-Dhahabi për Imam Ahmedin, tregon në Sirat al-Alamin Nubala thotë që tek Ahmed ibn Hanbeli, ligjëratën e ti kam prezentua 6.000 veta. Ligjëratën e ti kam prezentua 6.000 veta. Thot 500 prej tyneve kam përfitu prej dijes shka aje ka thonë edhe shka është shkrua. 500 vetëm kam përfitu për kësaj. Ndërsa tjeftën kam përfitu prej moralit dhe edukatës ti që ka pasë. Prej moralit dhe edukatës ti që ka pasë. Gjithashtu është përmend prapë e ka përmend dhe hebio në Sira Lamu në Bela, thot kanë shku njerëzit të Imam Ahmedin shpinë e tina
مشكرو سشكا بفولاي اذا امام احمد يا قد دكتوا ديان فتي مسنيد ان شكا شكروش ني ليبر شكا شكرو مسنيد احمد بن حنبلت فضا دوني مشكو مشكرو ما تشلم مشكرو مير فضت كوني مشكو اتي فتن بري مورالت ذا دكوتس ذا تي كاستينا فضت نو كم شكرو اسني فيول كور هيج دار فيتن بورد كم كثير شبيه Kështu do të jemi në familjet tona, të jemi shembull që veç morali jon, edukata jon, të bëj që dikujt aty vjen turp me kthy fjalën tonë mbrapa, apo me të kundërshtu diçka. Kjo është ai morali i lartë që na thret Allahu xhaleshanuhu në Kur'an. Aisha radhiyallahu anha kanë pyetur se çfarë ka qenë morali i pejgamberit alayhis salam. Aisha radhiyallahu anha ka thonë ka qenë morali i tij Kur'ani. Morali i tij ka qenë Kur'ani. Komentatorët kur kanë dashur me zbërthy këtë fjalë të Aishës, kanë thonë se kjo ka të bëj me të vërtetë është Kur'an, morali është Kur'an. Nga se në Kur'an gjendet respekti i prindërve. Në Kur'an gjendet respekti i çdo gjëje. Dhe moral është kur muslimani i kryen urdhrat e Allahut xhaleshanuhu dhe largohet nga dalesat që Allahu xhaleshanuhu na ka ndaluar. Kjo është moral. Kjo është morali që muslimani dhe çdo njeri duhet ta ketë. Nuk është moral vetëm nëse e shën në rrugë edhe dikujt i bësh. Edhe kjo është prej moralit, nëse i bësh dikujt. Mirë, po morali më i madh është që me krye urdhrat e Allahut xhaleshanuhu dhe urdhrat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu xhaleshanuhu e ka treguar moralin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thënë dhe në Kur'an ka thënë wa innaka la ala khuluqin adhim. Ka thënë, me të vërtet, ti je në shkallë lartë të moralit. E ka cilësu pejgamberi e selam në shkallë lartë moralit. Kush? E ka cilësu i lartësuare pejgamberi e selam në shkallë lartë moralit. Vetëm kjo, se kur të mos kishë pasë në shasë një ajet me të regu për edukatën e pejgamberi e selam, apo hadith, vetëm kjo kishë mjaftua. Nga se e ka cilësu e lartë, dikush ka shumë ma lartë. Me cilësu dikush e shka është poshtë. Dikon shka është lartë, nuk është cilësim shumë produktiv, nuk është cilësim shumë i fort, se kjo është poshtë dhe po cilësim të shka është lartë. Nuk është shumë qudi, se kjo shka është poshtë, nuk shef, do shta ma shumë edhe këto e ko mas larti. Mirë, po kështu e ka cilësua, ma i larti, Allahu Gjellëshanu, Allah i lartësuar, e ka cilësua, pejgamberin sallallahu aleyhi vesselam, se ka posë këtë moral. Kështu muslimoni do të jetë, do të ketë, pejgamberin sallallahu aleyhi vesselam, shembull në jetën e tij, në moralin e tij, në edukatën dhe sjelljen e tij. Gjë tjetër që i duhet muslimanit përveç këtyre që i përmendëm deri tash, që thret njerëzit në rrugën e Allahut xhaleshanuhu, është që pasi ti merr gjitha shkaqet, këto që i përmendëm deri tash, është që të kthehet tek Allahu xhaleshanuhu me dua. Kthehet dhe drejtohet tek Allahu xhaleshanu me dua dhe lutje, mënyrë që Allahu xhaleshanu veprat e tij t'ia pranon dhe t'jetë i kënaqur me ta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në çështjet që ka pas polemika dhe kundërshtime, çdo herë namazin e natës e ka lut Allahu xhaleshanu që Allahu xhaleshanu me drejtuat në çat polemik, çat çështje që kanë pas kundërshtime. Këtë punë ka bëu kush? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Atër ku janë veprat tona? A është dikush i prej neve prej atyre të cilët në çështjet që kemi na personale ndoshta kthehemi tek Allahu xhaleshanu dhe i drejtojmë Allahu xhaleshanu me lutje apo jo? Ja. Çështja tjetër që duhet të ketë muslimani parsor është që për çështjet të cilat nuk i di, të drejtohet atyre që janë më lart se ai ndije. Jo shpesher ndohet tek na që në mesin kur gjinde dikush i prej hoxhallarëve që ka është nivel dijes më të lartë se xhamati i thjesht, edhe dikush e bën një pyetje, hala pa përfundu pyetja, gjysa xhamati ia dhon përgjigjen atje. Kjo është një mangësi shumë e madhe, e cila po na mundon dhe po na ndëmton çdo herë. Po na mundon dhe po na ndëmton çdo herë. Allahu xhaleshanu ka thonë në Kur'an, "Fasalu ahle dhikri in kuntum la ta'lamun." Pyetni njerëz të dijes për ato që nuk i dinë. Ndoshte tek na krejt ndodh edhe kundërta. Një vepër vazhdoi me bë gabim dhe nuk i pyet më dikonin. Ndoshta ka mundsi edhe tjetra e vepra e punë shumë personale,
ose shumë familjore, ose shumë rrethit ngushtë, mirë po vazhdojmë me bëjmë me kat dhe gabim dhe na vjen turp me vetë hoxhën. Apo dikon i cili ka dhirë të asajna. Kjo është një mangësi shumë e madhe që muslimani nuk guxon me gjetë veten ta. Nuk guxon me gjetë veten ta. Dije vëllai nderuar se në islam nuk ka marrë se po e bën një vepër edhe është marrë me vetë dikonin që ka dije për këta, për këtë vepër. Ndoshta nuk është edukat me thonë që unë po e bëj këtë vepër. Mirë po, mirë shambull, thuj nëse dikush ndodhë këtë gjendje, atër qëfar me vepru, nëse dikush e ka bo këtë punë, atër qëfar me vepru, mirë shambull tilë. Mënyrë që të mësësh dinin Allah të Gjellëshanu. Mos rrej ignoran. Nga se mjafton, vetë cilësia si cilësi me thonë dikush e ignoran. Kjo mjafton. Atër pse, pe cilëson vetër me këtë cilësi që ty nuk i knoshër me ta. Ngritë një vetë në nivellin të ndijes, njërë që të adhërosh Allahun Gjellëshanuhu në formën sa me të mirë. Gjithashtu prej gjërav që duhet të ketë gjdo musliman, e që obligim dhe vetën e ka me thirë njerëzit në rrugën Allahut Gjellëshanuhu, është që di nivellin e dijes, di nivellin atyre që i thretë. Nga se për balë teje, mundesh me pas njerës që kanë dije, mundesh me pas doktore. Po për balë teje, mundesh me pas edhe njerëndat që nuk din asgjë për Allahun Gjellëshanu. Për balë teje, mundesh me pas edhe njerës cilet për i natit tani i bojnë gjërat ashtu. Ate i prej urësis muslimonit është që ta mësoj gjendjen aty në shka i thret. Ndoshta në familje tonë nëse i thret, e që është obligim i thirë, nëse Allahu Gjellëshanuhu ka thonë në Kur'an, ruani vetën dhe familje tuaj prej zjarët gjehnemit, e që është obligim i çdo muslimoni të edukoj dhe të përmërsoj familjen e vetë para se të dalë shoqëri më të gjonë, e njef nivelin e dije që ka në familje, mirë po, kur dolin shoqëri pastaj, kur t'jen në vendet më atë dendora që ka me njerës, atër duhet këtë kujdes të madhë se si flet dhe shka flet. Nga se para vetës, thamë ka, ndoshta ka mundësi e madhë që t'ket ignorant, para vetës, ka mundësi që t'ket njerës doktora, po ka mundësi që t'ket edhe njerës cilet, i ka mashtru Allah edhe për i natit tanë, vazhdojnë me kryllin apo dhe kundështimin tënë duke e bo Allahut Gjellëshanu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Muslimoni do të ketë shumë kujdes, të ketë urtësi të madhe, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kujt Allahu Gjellëshanu hu ja ka dhonë urtësin, ja ka dhonë një bereqet hajrit dhe një punë të madhe shumë. Kujt Allahu Gjellëshanu ja ka dhonë butësin dikujt, ja ka dhonë edhe një të mirë të madhe shumë. Nga se urtësia në çdo vend kur hyn dhe praktikohet, sjellë vetëm të mira, vetëm hajrë dhe bereqete. Nuk është urtësi që, apo si të definohet fjala urtësi, nuk është urtësi që dikushi me hinë kafeqe e me thirë njerëzit në islam. Kjo nuk është urtësi. Nuk është urtësi që dikushi me dalë në protesta e me bo lëj gjëje që islami nuk i ka leju. Nuk është kjo urtësi. Urtësi, do më thonë vendosja e çdo çështje në vendin e vet. Kjo është urtësi. Vendosja e çdo çështje në vendin e vet. Kështu kuptohet fjala urtësi. Kjo është urtësi. Allahu xhallashanu na ka thonë kështu më bë, kjo bëhet. Allahu xhallashanu na ka ndaluar më bë kështu, kjo ndalohet. Allahu xhallashanu na ka urdhëruar me kundërshtuar jehudit edhe krishterët. Ne kemi obligim. Allahu xhallashanu në ka ndalume për gjasume dikën tjerë në gjitha format tona, tërë kjo është ndalume. Nuk guxojmë ne që thëjmë, po kjo vepër është lejume në demokraci edhe për bojnë gjithë. Ne e këshyrmi në demokracinë tonë, islam që e kemi. Ne në që ato e këshyrmi. Para se me marë një vepër, një vendim, ne e hedhë me atë vendim demokracinë dhe në sistemin tonë, islam që e kemi. A lejota e gjënë islam, apo nuk lejohet? Ashtu e shikojmë gjanët në. Nuk e shikojmë gjanët se po e bën një grumbull njerëzve edhe na po pasojnë pas tyre.
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا تھون انزلوا الناس منازلهم ka thonë zbret një njerëzit apo vendos një njerëzit në pozitja të tyre që ata i meritojnë. Shpesher ndodhë kjo tek na, po edhe tek muslimon në përgjithsi, munges e një ronë që s'mo dhe shumë, që nëse e shofëm që një futbolist e ka pranu islamin, ne si muslimon të ranohemi pas t'i krej. E shofëm që një këngëtare kalon muzikën, ne si muslimon të ranohemi pas t'i krej. Dhe ndodhë që aj me ardhme një mezhlis, kërejt në qomin komi alëshen vendin atina. A i s'ko lidhje me islam heq. Në regull, e kalon muzikën, lusim Allah në gjeleshanu që ta shpërblej për ta, mërë po jam me morë pozita që nuk i takojnë atina. E ka pranu islamin, lusim Allah në gjeleshanu që ta shpërblej për veprën e ti që e ka bo, mërë po jam me morë tek na pozita që as na vet nuk i kemi. Për atë pejgamberi sallallahu alejhi vesalam ka thonë, njerëzve ep një pozitat që ata i meritojnë ato pozita, ose zbrit një njerëzit në ato pozita që ata veç janë dhe i meritojnë në ato pozit, jo ti i pet pozita që i te i kalon gjitha norma. Tham që bëtësia është dhe gjë për muslimonin, dhe duhet jetë primare të kë muslimoni që li thratë në rrugën Allahu të Gjeleshanu. Nga se kemë shembuj shumë se qysh për nga mbertë Allahu të Gjeleshanu jenë sjell edhe me jo musliman, jo me musliman, po edhe me jo musliman. Kemi shembull Ibrahimin a.s. me babën e ti. Edhe pse s'ka baba e ti s'ka qenë musliman heq. Mirë po Allahu Gjeleshanu e ka përshkrua aq bot që është sjell Ibrahimi a.s. sa që ndoshta dikush i prej neve nuk e bën as me babën e vet që e ka musliman. Allahu Gjeleshanu e ka tregu për Ibrahimin a.s. si ka komuniku që është ka qenë raport me babën e vetë, i ka thonë, ja e beti, lima ta abudu ma la jesmau, wa la ju besiru, ka thonë, o baba jem, ju ka, e ka thirë me fjallën më të mirë, o baba jem, ka thonë, pse po adhuron dikonin i qili, nuk dëgjën dhe nuk shef? Pse po adhuron dikonin që nuk dëgjën dhe nuk shef? E ka thirë me një fjallor, me një busimat madhe, pasa e ti tjetër, ja e beti, lima ta abudu shejtan, o baba jem, prap, e ka thirë me fjallin, o baba jem, është fjall e but, është fjall që ja afron dikonin, nuk është fjall e cila e largon dhe tërhesh dikonin. Pasaj kemi shambull edhe prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kaftu ojën e vet, në islam, në din të Allah të gjellëshanuhu, edhe gjdo herë ka insistu që ajta pranën Allah të gjellëshanuhu, dhe një prej rasteve, para se me vdekë ojgja i vetë, për nga mërë e sëramë ka shkua, të kështrati ti edhe i ka thonë, o ojgja im, kështu e ka emru, o ojgja im, me të fjallori me bëcin më të madhe, ju ka dritu, o ojgja im, pranoj islamin, që t'jem dëshmitar për ty, para Allah të Gjeleshanu. Qëllimi është të forma se si, po komunikon ti me atë që ka e thret. Nuk është qëllimi që ta thresh mënyrë të vrasht, dhe e të largohet pasaj prej the e krejt. Unë e di që dykojt ndoshta i duhet me i fol në form të vrasht, nga sa shtu i ka fol edhe pejgamberi sallallahu alejhi vesellem dykojt. Me dikon ka qesh, kur e ka thirë në islam edhe kur i ka bo pyetje me dikon ka qesh, po me dikon edhe skush është nërvëzu shumë, është mërzit shumë. Kështu duhet jetë muslimoni. Unë gjithë dhe e thëmë me pak fjall, muslimoni i cili thret njerëzit, edhe gjdo musliman duhet i thret njerëzit, ata shka i thret, duhet mundohet t'ja gjej kodin atyne. Nëse ja gjen kodin, e ka shumë letë pasaj me ta. Jo çdo kujt i folet me njëjtin ton. Do shta dikujt me i fol me ton tullt, si alen kryje heq, hisjet. Do me i fol me ton të lartë pak, me ton pak më të fort, me shtërëngu prak më abetin. Po dikujt e ndoshta me i fol e rand, e për e nate që ti për i fol e rand, e nuk e pranën heq. Heq nuk e pranën. Pas gjitha kësajnave, në përfundim themi që se cili prej neve duhet të llogarisë vetën e vetë, ti bëj një llogari vetës vetë. A thua gjitha këto që po i bëj, është i bo për hirtë Allah të Gjeleshanu apo jo? A thua gjitha këto që po i bëj, a është i bo si pas praktikës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo ku është? Pra të thamë që ku është për pranimin e një vepre, është
sinqeritetin Allahun xhelleshanuhu dhe pasimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ju është dhe kushi ja qëllan, mirë po prej gabimin njerë mësan. Ju të vazhdojt nga bem, turp është të vazhdojt nga bem. Nuk është turp nga bash, po është turp të vazhdojt nga bem. Jo një mbetit gjdoherë që të mundohme të përmesojnë vetën tonë, shëshërin tonë ku jemi, familit pikëspare, familit tona, dhe të drejtohme drejt një ardhmerie matë sigurët për të kallahu gjellëshanu. Djetarët kanë thonë që kur njëtën tonë mos e akuzo atë i cilin e thret sepse nuk pëpranën. Kur mos e akuzat? Ka thonë gjdo herë akuzoj e vetën se a ke dit mja paraqiti islamin si dot apo nuk e dit mja paraqiti islamin si dot. Lusim Allahun gjellëshanu që të mbëj prej atyre që jemi thërës në rrugën Allah të gjellëshanu, jemi këshiltar të mirë drejt i kshlëm njerëzit për rrugë të hajrit dhe i drejtojnë mbrek Allahut xhelaluhu dhe lutja jonë e fundit është falënderimi takon Zotit të botrave. Elhamdullahi rabbil alamin.